besimi dhe ritualet fetare gërshetohen ngusht mes tyre. Rituali ndimon në gjallërimin e bindjeve fetare. Në këndvështrimin sociologjik, feja përfaqëson një lidhje të fortë mes individit dhe grupit më të gjerë shoqëror. E premtja për muslimanët, e njohur ndryshe si Xhumaja, që do të thot dita e tubimit, është një ditë lutjesh të përbashkëta. Muslimanët janë të urdhëruar që faljen e drekës, ditën e premte ta falin së bashku në xhami. Falja e ditës së Xhuma ndryshon nga falja në një ditë të zakonshme. A ndryshon falja e ditës së Xhuma nga faljet e ditëve të tjera? Si falje nuk ndryshon, por numri i rekatëve, sasia që falem ditën e Xhumës ndryshon. Falja e namazit të Xhumës ka 2 rekate. Dhe urtësia kësaj është shumë prej dietarëve thonë që falet namazi i Xhumës në kohën e mesditës, jo me 4 rekate, po me 2 rekate, sepse ligjërata e Xhumës apo hutbeja e Xhumës është ekuivalente, është e barabartë me faljen e 2 rekateve. Por namazi i Xhumës padyshim që është një namaz ndryshe nga namazet e tjera, për nga vet praktika dhe për nga vet domethënia. Për nga vet praktika është ndryshe për arsye se është një ritual i cili nuk përbëhet vetëm nga falja e namazit, por është edhe një pjesë ligjërate që ne e quajmë hutbe, e cila njëkohësisht është detyrim dhe është farz mbajtja e hutbes. Dhe më njëherë pas hutbes falen dy rekate namaz si çdo namaz tjetër. Pra kjo është ajo çka e ndan namazin e Xhumas nga namazet e tjera, është vetëm pjesa e ligjërimit në gjuhën shqipe ku i jepen këshilla besimtarve të cilët janë prezent aty. Për këtë arsye, gjatë kohës që Hatibi man hutben e tij, është ndaluar rreptësisht që ne të flasim apo të komunikojmë apo të bëjmë ndërhyrje, por ndëgjojmë me vëmendje, marrim, absorbojmë atë çfarë na komunikohet në hutben e Xhumës, pastaj e reflektojmë në jetën e përditshme. Rëndësia e Xhumës është rëndësia e dëgjimit të hutbes apo të ligjëratës. Është përqendrimi, është e dita ku muslimani, pra që ummeti që është, shoqëria që është, në ditën e Xhumës do të marrin ushqimin e javës, qoftë shpirtëror, qoftë edhe ushqimin intelektual, cili do të shërbejë që deri në javën tjetër, pra deri në Xhuman tjetër, për të kryer ato angazhimet ose për të ecur në rrugën e durr islame, sipas udhëzimeve dhe porosive të profetit alayhis salam. Dita e Xhumas konsiderohet kongresi javor i muslimanëve. Muslimanët e rregullojnë orën javore sipas Xhumas dhe kur vjen ai çast, drejtohen me gjithë zemër dhe shpirt ka Zoti i tyre, sepse dita e Xhuma është dita më e çmuar mes ditëve që ka krijuar Zoti. Përse dita e Xhuma konsiderohet si dita më e mirë e javës? Fjala Xhuma vjen nga fjala arabisht Xhema, e cila në gjuhën arabe do të thotë të bashkohesh përpara krijuesit. Pra është e rëndësishme që muslimanët besimtarët të bashkohen dhe të tregohen unik përpara krijuesit të tyre. Çdo vepër e mirë që bëhet në këtë ditë, padyshim që sevapin dhe shpërblimin tek krijuesi e ka më të lartë. Dhe ajo çka bën këtë ditë të veçantë, padyshim që është dëshira e Zotit Xhele Xhelalu, pra Zoti desh që për muslimanët kjo ditë të ishte një ditë e veçantë. Dita Xhuma konsiderohet si dita më mirë për parasysh se dita Xhuma ka një jo vetëm simbolik, por ka një fuqi që duhet japin muslimanit që nuk e kanë ditë të tjera. Po në lidhje me këtë çështje, profeti alayhis salam thotë që dita Xhuma është ditë e rëndësishme dhe e bekuar për vetë faktin se në këtë ditë është krijuar Ademi alayhis salam, pra njeriu i parë.
Dhe po në këtë ditë Allahu Ademin a.s. e ka dërguar, pra e ka marrë në xhenet. Dhe po në këtë ditë e ka nxjerrë nga xheneti dhe e ka sjell në rruzullin tokësor. Dhe vazhdon hadithi ku thotë që edhe pendimi i ati gabimit vogël që bëri Hazreti Ademi a.s. u pranua po në ditë xhumaje. Dhe vazhdon ku thotë që edhe dita e kiametit pa dyshim që do tjetë dita e xhuma. Që nga koha e profetit Muhammed a.s. dhe në ditë tona, dhe në ditën e fundit, muslimanët të bohen në këtë ditë në një orar të veçantë, për të kryer një falje dhe një ritual të veçantë, për të marrë për dhënë me njëri tjetrin, për të ndërtuar së bashku dhe për të përcjellë e për të përhapë mesazhet e paqes dhe harmonisë komunitare, për të cilat shumë kemi nevojë. Ne dimë se në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Medinë ka pasur disa xhami, 10 xhami. Në ditën e xhumës të gjitha mbylleshin përveç xhamisë së profetit alajhi wasallam. Sigurisht në atë kohë profeti alajhi wasallam ka pasur njerëz pas sahabe të ditur që mund të kishte dërguar një xhami tjetër për ta kryer këtë rit. Por e veçanta xhumës është që mlidhen të gjithë në një vend. Po të ishte mundur në ditët tona të sotme, xhumaja të falet si puna bajramit. Pra gjithë besimtarët asaj zone, të atij fshatit, të qytetit ose edhe gjithë vendit të mlidheshin në një vend, për arsye sepse unifikimi, solidariteti dhe bashkimi janë shumë të rëndësishëm për Islam. Xhumaja nuk është një adhurim personal dhe individual, por kthim kolektiv ka Zoti. Nëpërmjet këtij rituali, njerëzit grumbuj mblidhen pranë faltoreve, duke i paraqitur falënderime krijuesit si xhamat. Çfarë kuptimi mbart falja e namaz xhumas bashkërisht dhe a mund falet ajo veçmas? Vetë fjala xhuma do thotë tubim. Pa bashkim, xhuma, bashkohen njerëzit atë ditë. Xhumaja nuk lejohet të falet vetëm, as nuk pranohet të falet vetëm. Simbolika është tubimi bashkimi. Pra, sikur Zoti Gjeleshanu dëshiron për ne që kështu që i bashkoj ditën e xhuma, një herë në javë, kështu do të jeni edhe një jetën tuaj të përditshme. Pra, të bashkuar. Namazi bashkarisht është një ndër kushtet kryesore për të marrë sa më shumë sevape në një namaz. Profeti a.s., pra po të shikojmë jetën e profetit a.s., nuk shikojmë asnjë namaz ku profeti ta ketë falë vetëm. Specifika e namazit të xhumas, pra kur ne mblidhemi të gjithë së bashku, është një ftesë hyjnore që na bën me përjetu bashkarisht të paktën një herë në javë madhështinë e tubimit të muslimanëve dhe dëshmimin e faktit që ne jemi një familje e madhe shoqërore, që e mbështesim njëri tjetrin, e përkrahim njëri tjetrin, lidhemi me njëri tjetrin në një kible të vetme, na lidh adhurimi i një Zotit të vetëm, na lidh dashnia e tij, na lidh thirrja e profetit ton Hazreti Muhammedit alayhi salam. Për xhuma vin vetëm burrat apo edhe gratë? Namazi xhumas është obligim, pra farz, vetëm për burrat musliman, besimtarët. Por kjo nuk i ndalon që edhe gratë marrin pjesë bashkarisht në këtë namaz. Nëse ata e falin namazin e xhumas bashkarisht, vetëm se i rrisin numrin e sevapeve. Nëse nuk dëshirojnë ta falin, pa tjetër që Zoti ja ka dhënë këtë liri grave besimtare, dhe në momentin, në ditën që nuk falin namazin e xhumas, janë të detyruara që të falin namazin e drekës. Në këtë namaz, ekziston një orë veçantë që lutja e besimtarit pranohet. Në të është një orë veçantë, po që se një rob musliman përkon me atë orë duke qenë në namaz, Allahu ja i jep pa tjetër atë që kërkon prej ti. Thuat se në këtë ditë është një orë e veçantë ku pranohen lutjet. A është përcaktuar se cila është kjo orë? Është një metaforë e nxitjes së besimtarit për të vlerësu ndryshe nga ditë të tjera ditën e xhuma, dhe për t'i dhënë një rëndësi, për të pasur një rëndësi shumë të madhe në jetën e muslimanit kjo ditë, për të cilën profeti Muhammed alayhis salam thotë se në të është një orë në të cilën njeriu po t'i lutet Zotit, ai i përgjigjet atij. Një ndër sahabët e nderuar të profetit alayhis salam, Ebu Burde radiallahu an, një ditë pyet djalin e Hazreti Omerit radiallahu anhu, Abdullah bin Omerin, ku i thotë: "A ke dëgjuar ti
nga babai yt të ketë dëgjuar nga profeti alejselam se kur është periudha kohore në cilën pranohet lutja në ditën e xhuma. Dhe i thot po, thot kam dëgjuar nga babai im, ku profeti alejselam ka thënë që kjo periudhë kohore është në momentin kur imami është duke ligjëruar në hutbe dhe kjo periudhë kohore zgjat deri në momentin e faljes së namazit farz të xhumas. Gjithsesi, kjo është një mirësi e madhe dhe një derë e madhe e hapën për të ftuar besimtarët për t'u drejtuar nga Zoti, jo në mënyrë specifike në një ditë të veçantë, në një orë të veçantë, po për të kenë të bindën se Zoti gjithsesi ka dyert e tij të hapën në çdo moment. Xhumaja për muslimanët ka një rëndësi të madhe dhe është pranuar pothuajse si ditë feste. Për këtë arsye besimtarët, duke filluar nga mbrëmja e ditës së njëjtë, i japin rëndësi më të madhe se zakonisht pastrimit material dhe shpirtëror. Besimtarët njoftohen për hyrjen e kohës së faljes përmes ezanit. Ezan, nga aspekti gjuhësor, do të thotë kumtim, informim, kurse ikamet do të thotë ngritje për namaz. Ezani është një lajmërim. Është lajmërim që i bëhet muslimanëve për t'i lajmëruar për hyrjen e kohës së çdo namazi. Ezani sigurisht është disa fjalë që ne shqiptojmë, thënë drejtën, por sigurisht janë dëshmi. Pra ne sikur e ripërsërisim atë besën që kemi dhënë Zotit xhaleshanuhu. Pra kur thëjmë e shhedu la ilaha illallah, dëshmojmë që nuk ka zot tjetër veç Allahut. Ne në fakt e kemi thënë qysh në fillim, por përsëri Zoti don që të na rikujtojë, sepse nëse njeriu përsërit disa fjalat e ngulitën më tepër. Pra ezani përsëritja e fjalëve është përsëritje e besimit tonë, ose rinovimi i asaj dhe një kujtesë. Pastaj ezani është një thirrje që i bëhet robit që tjeni kujdeshëm. Zoti po të ban thirrje. Ezani është sinjali i parë që i jep besimtarit për të dalë përpara krijuesit të tij. Dhe sa më i bukur të jetë thirrja e ezanit, aq më shumë do ndikohet besimtari në përgatitjen e tij për të dalë përpara krijuesit. Ne edhe fjalët e ezanit jo të parat, pastaj kur thot Zoti xhaleshanu hayya ala salah, jeni namaz, fillon pastaj pas tyre e jeni në shpëtim, hayya ala falah, jeni në shpëtim, sepse me të vërtetë njeriu në namaz janë shpëtim. Besimtari nëse mediton dhe i përsërit fjalët e ezanit momentin që ezani është duke u kënduar, në të vërtetë besimtari rritet shpirtërisht duke medituar rreth këtyre fjalëve kaq me vlerë ku lartësojnë dhe madhërojnë krijuesin tonë. Dhe kjo vetvetiu e përgatit shpirtërisht akoma më shumë njeriu për të dalë në namaz përpara krijuesit të tij. Në momentin kur këndohet ezani, përmes së cilit tregohet ekzistenca e një Zoti të vetëm, Muhamedit si i dërguar i tij dhe thirrja për namaz, besimtari këndon në heshtje një lutje, ku madhëron Zotin dhe i dërgon salavate profetit. Në thelb, ky është një lloj komunikimi që realizohet mes myezinit dhe besimtarit, dhe besimtarit me krijuesin. Myezini thërret, besimtari përgjigjet. Fjalët e myezinit bëjnë që besimtari të vendos lidhjen e tij me krijuesin. Ditën e xhuma, thirrja e myezinit dëgjohet 3 herë. E para për të thirrur njerëzit në xhami, e dyta për ta njoftuar fillimin e ligjëratës dhe e treta për të njoftuar fillimin e faljes, namazit. Namazi i xhumas është një namaz farz, i obliguar, i përbër prej 2 rekatësh. Mbajtja e ligjëratës, hutbes, nga hatibi para faljes së namazit të xhumas është një ndër kushtet e vlefshmërisë së këtij rituali. Ditën e xhuma,
në kohën e mesditës, këndohet ezan, ezani i jashtëm. Kur hyet në xhami, falen 4 rekate, sunet, namazet e falura nga profeti Muhammed. Ky është suneti i pari xhumas. Ky namaz mund të falet gjersa hatibi, imami, ligjëruesi, të mos jetë ngjitur në minder. Pastaj këndohet ezani i dytë, i brendshëm, dhe pas tij imami, hatibi, i ngjitur në minder, mban hutben para xhamatit, grupit të besimtarve. Atë ditë imami mban një ligjërat nga minderi, e njohur ndryshe si hutbe. Ai zgjedh si temë të ligjëratës së tij çështje fetare ose nga fusha të tjera shpirtërore e shoqërore. Ligjërata duhet fillojë me emrin e Allahut, dëshminë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij. Në fund, ajo mbyllet me falënderime për krijuesin dhe salavate për profetin, si dhe me fragmente nga Kurani, ku Zoti urdhëron për drejtësi dhe bamirësi dhe ndalon veprat e pamoralshme. Një pjesë e rëndësishme e ditës së xhuma është edhe hutbeja. Çfarë është hutbeja dhe çfarë temash dhe ligjëratash mbahen në këtë hutbe? Hutbeja ditën e xhuma është një pjesë e xhumas, e riteve të xhumas. Dhe kryet përpara faljes së farzit të xhumas. Thirret ezani i parë, që njerëzit lajmërohen se të vinë të falin namazin. Falin namaz, sunetet që është 4 rekat namaz të xhumas. Pastaj imami ngrihet dhe mban ligjërimin ose hutben. Hutbeja është farz, është detyrueshme. Dhe ato kushte që i ka në falin namazit, i ka edhe hutbeja xhumas. Pra, sigurisht duhet të jetë i pasur me abdest të tjera që janë. Hutbeja xhumas është një mundësi e mrekullueshme që muslimanët të komunikojnë me njëri tjetrin, të marrin dhe të rrinë për herë në kontakt me thelbin e fesë të tyre, me ngjarjet e analizën e ngjarjeve të jetës së tyre, komentimin e realiteteve konform mësimeve të udhëzimit hyjnor. Dhe rëndësishme është ditën e xhumas ligjërimi. Pse është e rëndësishme? Thot profeti alayhis salam, nëse imami ka hipër në minber, pra në hutbe, për të marrë ligjëratën. Dhe një person thot mund i thot edhe shokut të tij hesht, ose më lëvizin me diçka të vogël, ai person e ka prishur shpërbimin e xhumas. Pra për t'i treguar se e gjithë vëmendja duhet të përqendrohet tek fjalët e imamit. Hutbeja e xhumas i dashur është një mundësi komunikimi elitar në mesin e muslimanëve. Jo më kot, njerëzit që përzgjidhen për të majtë hutben e xhumas janë imam të kualifikuar. Kryesisht fliten tema fetare, shoqërore, në varësi të aktualitetit shoqëror ku ne ndodhemi. Prandaj duhet që edhe imami vetë të zgjidhen temat më aktuale, më të nevojshme që ai është duke qenë për ditë me xhamatin, e ndjen se çfarë ka nevojë. Për shembull, të flasin tema për shkuarjen mirë me farefisin, dhan sjelljet familjare, sjelljet farefisnore, sjelljet shoqërore, ndihmesa të varfërve, dhan ndihma që duhet të jemi larg padrejtësive, larg zullumit, larg veseve që janë sot, për shemb, duhet i këshillojnë ata njerëz që larg korrupsionit, qoftë të ketë, pra gjithmonë imami duhet të jetë kujdesshëm të zgjidhin temat që janë më të nevojshme. Pra hutbeja e xhumas është një leksion i përjavshëm, një leksion në kufijtë e të shenjtës që muslimanët kanë si një hise hyjnore nga Zoti i Gjithësisë, i cili e obligon faljen e namazit e xhumas edhe kret ceremoninë e xhumas në një sure të mallnueshme të Kuranit që ka posaçërisht emrin e xhumas për të ndajtur në kontakt me Zotin, për të ndajtur në kontakt me udhëzimin hyjnor dhe për të qenë të vëmendshëm për të mos devijuar në rrugëtime të ndryshme, shpesh edhe të gabuara të jetës së përditshme. Pas hutbes këndohet ikameti dhe falet namazi fars i xhumas, 2 rekat, me xhamat ku imami këndon me zë. Pastaj falen 4 rekat sunet, që janë suneti i fundit i xhumas.
Në përfundim, besimtarët përshëndeten dhe urojnë njëri tjetrin që Zoti t'ua ketë pranuar lutjen. Sa ndihet atmosfera ditës së xhumës këtu në Shkodër? Jashtëzakonisht e goditur kjo pyetje në qytetin e Shkodrës, sikurse edhe mund ta keni dëshmuar me kamerën tuaj dhe me prezencën tuaj, ka një interesim shumë të madh, sidomos nga rinia edhe nga studentët, po edhe nga intelektualë të ndryshëm për ta prezantuar namazin e xhumës. Është diçka që t'jep optimizëm, t'jep shpresë se ky vend do të ketë një ardhmë të mirë, sepse shet që përbërmja e xhamatit kryesisht është vetëm të rinj. Moshë studentore, si nga djemë, ashtu dhe nga vajzat. Pa jo të më thjeshtë është rini, po është rini arsimuar. Dhe kjo është shpresa fesë, shpresa islamë, po shpresa edhe e shoqërisë shqiptare, sepse kur i riu dhe reja është uzuar në rrugën e besimit, në rrugën e Zotit, të regonë se ai njëri është në rrugën e drejtë, i koshtë në rëndësi diturisë, arsimimit, po i koshtë në rëndësi edhe sjedhjes, edhe punës e saktë në formën e duhur. Besimtarit duhet të shkojnë ditën e xhumës me një të veçantë, për të dëgjuar, dhe për të vendosur që atë që ka dëgjuar, sa të kenë mundësi të zbatojë. Kjo është thelbi i xhumës,